Mirë më gjasë për shëndetja gjithë të nga onë ndi kapë gjimë, se vini në transmitim të drejt për drejt në report televizion, mirë se vini më gjasë në sotëm, në emisioni shtëmi ditës dhe ju. Do të një spari me titë kërësor të gazetave për sot, jemi ditë e premte, do të ashtënon 25 qërëshorë për vitin 2021 dhe në pasë të këmënësi që të komunikojmë se të konë temës së ditës për qështjene indegrimit. Por shojmë pak fillimisht titë kërësor në gjithë e gazetat që kanë mëritur në redaksi. E njësim me panoramën, e kemi të plotës edhe në ekran. Regulat e reja pensionit skema për logaritjen e përfitimit. Nga aplikimi dheri në kontratën përfundimtare, hapat për të marë pensionin si logaritet përfitimi për të pakten 14.000 pensionistë dhe rinjë, shfar parëshikon ligji dhe vendimi i ISSH-së pra vendimi i Institutit të Sigurimeve Shoshërore. Gjitha detajet në fashën 8 për skema për logaritin e përfitimit. Rama flet për berishën non grata nga Departamenti Amerikani Shtetit e realitet pikëllues, por as kush nuk është në biligjin. Intervista për ish emisarin special të shtetëve të bashkurat Amerikës për dialogun në Kosovë-Serbi, Richard Grenell. Kalojmë në tira zhvillime. e ndërtuar mbi angthin e depresionin, si e ndalua në mikdokles vënjë në skem të dramës grushti i fundit. Zbulohet raporti i kshillit artistik për Rami Zali në vitin 1973, cilat ishin veprat e ndaluarat të shfaqeshin në dëgjith teatrot e vendit. Në gjenë në faqe 16-17, në foto është në mik dokle dhe Ramiz Alia, por dhe faksimile e këti raportit. Parlamenti e fjalimi i fundit i Mimi Kodhelit nuk kam bërë mrekulira do rishihemi. Renditja lista 1310 infermiret gati për të punësuar. Bugjeti i ri borgji shtohet me 1 miljard dolar parat për dronë turq dhe teatrin. Së fundë me opinion dhe analizat e ditës, kemi dy shkrimet pasiruara në brëndësi të plotë. Nga mentorë Azarko, keni mundësi të ledzoni koha e ramës për politikë të re të jashtë me të Shqipëris. Pra koha e ramës për një politikë të re të jashtë me të Shqipëris. Edhe një tjetër opinion që vjen në numërin e sotëm, është shkruar nga Valbona Zeneli dhe Gjozef Van e Mbantillin, presidenti Biden dhe vaksina antikorupcion. Në përnësi, letë zoni edhe këto opinione, ne përfunduam gazetën Panorama, këto ishin gjitha shvillime dhe materialet e pasiruar në faqin e parë në këtë të përdiqme. Vjoj me gazetën tema. Në fotëm e sore dhe së cilës është presidenti i Republikës Ilir Meta, në shohim edhe në ekran, frik apo urdhër nga Ilir Meta. Përse nuk bindën dy vendimet e parë të kësaj gjykate kushtetuese të re dhe një historik i shkurtër. Pazarit e ilirmentës për të blerë zgjedhjet, kastriot Ismailaj, prova që qonë në burg presidentin e shkarkuar nga kuvende. Provokonë Arijan Çani, shqiptarët, njërës primitiv që vinë erë bashkimi Europian, do të merojnë nga shqiptarët pot në hapët e negociatat. Fjala e panjore në verit me shkrimtarët dhe artistët, shoku Spiro, Van Gjushi, bën mirë që realizon tablo me pami nga korqa, sepse sështë fa i ti që ju të bregdetit keni nëzjerë vetën piratë. Faqët 10.11, rubrika dosjerë, publikohet pra një dokumenti pa një ura arkivorin zirë nga arkivishën rojë shtetit në Tiran. Vjojme pjesën e sivër të gazetës tema më lirë në Dubaj se në jug, sa kushtojnë pushimet brënda dhe jashtë Shqivris. Rubrika për ditë shmentena brënda familjes, Bilushi Medës shpjegon pëse e quan vendimin për 30 qërëshorin në Venecia. <coughs> Qeveria shton 92 milion euro borgje për shqiptarët për të blerë armatime nga Turqia. Në përëndësi do lezojmë pak opinionet dhe analizat e ditës sësot. Me në faqet 8 dhe 9 do të kemi nësi të ishojmë me detaj, ashtu si që bëjmë gjdo ditë, janë 4 shkrime. Nga Mustafa Nano, vjen në odinu një parë, të ki cili do të fokusohemi. E kemi edhe me detaje. Sali Berisha, i vetmuar për balë shpërfilje së shqiptarve, nëse i vijen prangat, që farë ndodhë? Mustafa Nano analizon, ndërsa sot nga informacioni që unë kam, shqiptarët më të mund të Amerikës, të cilët janë të shumët në numër, dhe unë kam frikë se ta janë më të shumët në numër se sa shqiptarët e menë të tiranës, kanë në demonstruar shkërë Mustafa Nano, apo kanë të reguar në vimësi se nuk duan të adinë se qëfar është qëllqata vatra e këtyre kove. Shkrimi radhës nga NG Hoxha, Heshtja therëse për Karolinën Shqiptare. Pra, heshtja therëse për Karolinën Shqiptare. Engji Hoxha shkruan. Një vrasi e ngritur mbi shumë pikpytje. Një tragedi sociale që indirekt të kodon mesajin se mund të vritesh, plachkitesh e atakohesh, por nuk për bën lajnë, pasi siguria shkërkes abuzuese për cektësine shëqëri sonë. Shkrimi radhës nga Frok Qupi. si të ishim në në pushtim, pra si të ishim në në pushtim, frokë analizon. Njerëzit, jo të gjithë, nuk janë të sigur të se cili do të fitoj me spalve, do të fitoj në Berisha dhe Meta apo Amerika. Kjo është dilema. E po njerëzit nuk mund të adin të gjithë se fiton në Amerika, atëherë edhe gjykatësi, pra atëherë edhe gjykatësi edhe gjukata, edhe deputeti, edhe parlamenti vendosin më mirë zahiret i ashtë vendit se sa të në kap reziku këtu. Shkrimi fundit nga Miro Baze ka të bëjmë me gjukatën kushtetuese, një zyrë postare në vend të gjukatës kushtetuese. Pra Miro Baze shkruan një zyrë postare në vend të gjukatës kushtetuese, ndër të tira analizon. Si do shoft, elementet e cituar mësipër mund të të në përfundim se këto akte, mund të mos kënë shënë të një natyre serioze, aqë për të mandatuar gjukimin e presidentit. Vendim më të qartë, Komisioni Venecias nuk ka marrë kur. Këto ishin edhe 4 opinionet dhe analizet e ditë sot, me ne përfundojme dhe gazetën tema, sëpse pamë në gjdo materialit mund që në pasqëruar në këtët përdiqme. E dhjemi pasqëruar në shtypit me gazetën shqiptare, shojmë numërin e kësaj të premteje. Kontrolli i pasurive i LDKPKI, pra inspektorat i lartë i deklarimit kontrolit pasurive dhe konfliktit interesave, 72 raste në polici, 33 gjoba për zyrtarët e lartë. Celi bashit, 38 kandidat nuk dorëzuan formularin e dekriminalizimit. E raportojnë në kuvend këllëshëja, i lëdëja, ama dhe këllëshëja, rëzot dekreti i metës, shehu kreju këllëshës ka deklaruar, 17.7 milion euro dëm ekonomik. Shëqyrojët pra edhe me një foto, moment nga seanset djeshme e kuvendit, dhe në këtë foto janë pra kretari i këqës, Silivjan Celibash, sekretaria e ilë dhe këpë këj e vgjeni bashari dhe kërë këllëshës Arben Sheho. Vjojmë me opinionet e ditës, i njëmë të pasyrora në pjesën e sipërme. Nga kastriot islami i keni mundësi të lezoni, vendimi historik i gjëkë për i gjukatës kushtetuese për të shmangur vdekjen e pluralizmit. Nga Edison Ypi, kene më cilët zoni opinionin e ditës me titullin Password, apo fjalkalimi nëse e përkëthejmë në Shqipë. E si më tira zhvillime. Debate për blokimin e negociatave, opozita, pse nuk folët me Bulgarinë, Bala, Shqipëri e ka përmbushur për i të e familjes e Europiane. Rama biset me Grenel kritikon bashkimin e Europian që s'pomer vendim për antarësimin e Shqipëris. Miratimi vendimi qeveris Garda e Republikës merë në ruajtje ambasadorin Soreka. Hetimet, ekzekutimi vëlezërve haqia, besian në gjigja, mohon njohjen me vrasësit. intervista, Beskida Aliaj, i e plot për të umartuar me një italiana apo një italiane, njihuni me 4 fazët që duhet kaloni. Lista agjensie Kadastrës dastrës 1.206 pronarit që duhet paguajnë token. Ishtë për ndjekurit lista e re me emrët e 4.250 profituesve. Ministrija Finansave je për tre muaj ko për plotësuar dokumentacionin e kërkuar. Ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Lëmpase dhe gazetën shqiptare. Vim pasur një shtybit me gazetën MAPO, u të qëjmë së pari zhvillimin kryesor. Alarmi ekspertëve, paraja e zezë në ekonomi, fenomen shumë shqetsues. Pra, ekspertët të kësojnë se paraja e zezë në ekonomi është një fenomen shumë shqetsues. Shqipëria është renditur nga manë në listën e vendeve që kanë mangësi në luftën kundrë pastrimit parave. Ndërsa si pas Departamentit Amerikanë të shtetit, Shqipëria në betet e ndjeshme në pastrimit parave për shkak korupcionit, krimit organizuar, institucioneve të dopta ligjore e qeveritare, sasisë si së madhet para skesh dhe sektorit informal të gjerë. Tjera detaje në fashën 3, vjen i plotë materiali kryesorë. E ecim më tej, rubrika krim të ri, nga ndu e deda i keni më cilë, zoni, letër gjyëshit tim, dek mbretni veritas, mbretni veritas, vendimi i kushtetuesis, daci, për një dërinë dë muaj, Venecia siel opinion për zjedhjet e 30 qërëshorit, Qeveria kishte vetëm një qëllim, pengimin e kushtetuarës së për gjykuar çështjen, një ndër kriteret për hapjen e negociatave është gjykimi i çështjes së zgjedhjeve të 30 qershorit. Liria e medjas, gara formale për kreju në Amas, shton shqetsimit e ekspertve. Nëzitimi mazhorancës socialiste dhe kualifikimi ish drejtoreshës komunikimi të kryeministrit Edi Ramas si kandidate favorite për kreju në Amas, shkaktoj shqetsim. Betemi me gazetën MAPO, shojmë tira materiale, bugjeti i qeveria shton 92 milion euro borgje për shqiptarët. Një ndryshim në ligjim për bugjetin e shtetit, propozuar nga Kryeministri Edi Rama, para shikon rritin e deficitit bugjetor të këti viti me 11 mbëdhjet miljard lek. Pyetja është edhe si do të shpenzohen. Marveshjet, Kosova dhe Serbia heshtin për propozimin Amerikan për licenin e ujmanit do të kalojmë në këto menet e kësë suplementi ma po shëndet, si të mbani nën kontrol tensionin dhe zemën në gjatë stinës të verës, mërë një disa kshila rreth stilit jetesës që duhet të bëni në këto ditë të nëzeta. Komente dhe opinionet e ditës, nga shpëtim luku mund të lezoni, përse shqiptari nuk është turist i mirë, nga Klodian Tomori, apo hynë qeveria në biznesin e fëllishur të bail-outve nga Ardit Gjinali në Europë nuk hyet nga dritarja e geopolitikës, por nga dera e arritjeve. Pushteti i sotëm shion lirin për të pushtuar se cilën hapsir institucionale, qytar i zakon shumë i këti vendi, i tili lërgë tipave karakteri, karakteriale të njëri u të ri, largë interesave të ndërlidhura me sejmenët e shtetë pushtetit shtetit, përjeton robërimin shpirtëror dhe shëqëror në dheon e të njëtit. Mundësit të rëmbyra nga arbitrariteti, pritë shmëri të shuara që qëndrojnë në hirin e zjarit të Neronian, pushtet ushtrues, shtrues, dignitetin njërzor i nëpërkëmbur nga aroganca jo njërzore e hazër zbatuesve të urdëresave të pushtetit më të plotë këtë shkrim nga originali, më në lezoni në faqin 7, por më lezova një pasaj për të kuptuar se për që farë bën fjalë. Këto ishin gjitha materialet, të të dhe të gazetës ma, po ne do të lëmë pas këtë për do të vjojnë pasyrë në shtybit me gazetën dita. Shojmë numër në datës 25 qërëshore dhe në këtë për ditëshme, nga Jorgo Mandili vjen në zhvillimi kërësor, e rilindasi i fundit. Pra Jorgo Mandili shkruan, e i fundit. Sot, 85 vjetori i lindjes e akademikut Recep Qosja, pse e meriton më shumë se njërim të zakonshëm? Recep Qosja me veprën e ti në tregon se ruan disa parime, principe, standardet më litura brënda vetës, kjo veprë e ti shërben si një busull shpirtërore e shqiptarizmës, ku principet që pasë të cilave a jeton, kanë fuqin të indriqohi t'i ndryqojnë pra një brezit të ri. E lezoni në faqe 2 dhe 3 e rilinda si fundit nga Jorgo Mandili, një material dedikuar pra akademikut Recep Qosja. Vargjit e pojetit Arben Duka, Shqipria ka bërë hapa të mëdham brapa në arte e kulturë. Nga e dona Lukaca e mund të zoni, krye ministrit nuk i duhen veç shpohues të bindura për kokullur. Deklarata Arama komentonë vendimin Amerikan për Berishën. Lista 182 shkollave kushtet e registrimi në klasë të parë aplikimi online dheri më 30 qërëshorë. Edhe një zhvillin të fundit në pjesën e si përme që vjen nga Gjevdet Shehu, James Baker i 30 vite më parë si trupëzimi i mesis në Tiran. Kujtime për vizitën e partë të sekretarit e Amerikanë të shtetit në vitin 1991 nga ishë korespondendi parë i zërit Amerikës në Shqipëri, si e pritit Tirana dhe fjalet që solën për mbysjen e pushtetit në Shqipëri. Tjera detaje në faqen 14. Përfundojmë dhe gazetën dita. Vjojmë koha jonë, Kushtetuesi friksohet, i drejtohet Venecias. Pra kushtetuesi friksohet, i drejtohet Venecias. Kjo është materiali kryesor ka të bëj pra me uh, gjukimin e zgjedhjeve vendore, diçka që ne diskutuam edhe ditën e djeshme. Grenell merë në pyët ramën nga shgënjimi me bashkimin Europian të këshpalja në nën grata e Berishës, as kush në Biligjin. Ceremonia në presidencë, presidenti Meta dekoron kirurgët e shuar, nderi i kombit, humanistë të jash zekonshëm një kontribut të vyër. Në në i lësijës Vasili, Rama e ka trejtuar reformën me moton të kapim drejtësin me gjdo kushtë. Zëri Amerikës, Venecia, e ka drejtuar njërë qështë e zjedjeve të 30 qërëshorit 2019, gjukata kushtetuese po i shmanget vendimit. Sekretari përgjithë shumë i Partijë Socialiste, dështimi me negociata, Taulant Balla, jo përgjithësia jonë beja të ndryshoj sistemin e vendimarjes. E të si mëtej në gazetën kojon, ka shumë atë realit pasiruara, deputetja Partijë Socialiste, Kodheli fjalim lam mire në kuvend nuk kanë bërë mrekullira, por shpresoj të shihemi së shpejti. Raportimin në kuvend këllë shë dosjet në spak arben sheho, 2.2 miljard lek dëm gjatë pandemisë. Takimi, Rama Vucic dhe Zaev mblidhen për shengenin balganik më 29 qërëshorë. Ambasdorët e shëbaz dhe të bashkimin e Europian, Kim dhe Soreka, ka nëzisin të rinjtë, nëzisin një ndryshim duke menduar në mënyrë kritike. Sekretarja e këshillit të bashkunimit rajonal, Shqipëria pa një datë për negociatat, Majlinda Brego, 30% të rinjve nuk e din që nuk jemi në BLE. E të më mëtej. A raporti këqëzës për 2020, në Lirian Selibashi, 38 kandidat të subjekteve politike, e refuzuan të dërzojnë formularin e dekriminalizimit. Moti në zekhtim bërthen vendin me temperaturët deri në 22 gradi, shëpëja jep këshilla për të mundur vapën. Sezoni turistik klosi, aty ku skajrojnë në plajët private, jetim penal për pronarët. Deklaratat, cits mitës socialiste shënëvlorë, këshilë i e thëretë më 30 tjërshorë, leli shihemi në zoom më 29 tjërshorë. Për plasja i gjonë e ligjiri për ojë fëtëri transparentësë në regonë shëshirje civile, dëmton lirin e organizimit. Opinion nga mentor Kikia, gjukata kushtetuese e re, vdicë, endhe palindur. Dhe speciale Euro 2020, Euro 2020 shkens dhe shifra, Italia është skuadra më bukur Franca favorite. Bomberat ndezin Euro 2020, Ronaldo dhe ishme rekorde të anje sfidon Lukaku. Treniri Gjermanis, Joachim Lëv, Hungaria parkoj autobuzin, Anglia, fantastike të ndeshemi me ta. I barazoj rekordin e golleve me komtare, Alida e përgëzon Cristiano Ronaldo në pra futbolistin e Portugalis. Ishte gjithë shka edhe për koha jonë dhe së fundmi kalojnë të ek panorama sport. Marim zhvillimet sportive ditës, me këtë në këtë muaj fokus i pa të kampionati Europian, këshu që e shohim me detaje. Skaneri i gjigantëve shanset për Italinë dhe Gjermaninë. Manovrat për njëtë të tetat, Southgate qonë në shkollë tre luanët për goditjet standarde shojnë pra edhe e, gjitha sfidat e fazës e një tetave, të më njëzë dhe shtatë Belgjikë, Portugali në orë njëzë një, Italia, Austri, më njëzë dhe gjashë në orë njëzë dhe një, Fransë, Zvicër, Kroaci, Spanjë, Suedi, Ukrajinë, Angli, Gjermani, Hollandë, Qeki dhe Wales, Danimark, këto pra janë gjitha sfidat e kësaj faze në Euro 2020. Mes fushori Pogba me atë në fush, Franca luon me 12 lojtarë. E bukur dhe favorite, por ka pes arsye që Italia të jetë në angthë me Austrinë. Gjermania të atësaron, por japë se duhet besuar të panserat. Padroni golit, Alida Ej, i përullet Ronaldo, skrenar që e theve ti rekordin. Debur do më shumë, vajnaldum patën fatë me qekinë edhe së fundit e me zhvillu nga futboli në vend këtë herë, speciale nga besnik dizdari, flamurtari, dhimbje dhe shpres. Bindë Teuta, Barazojn partizani dhe vlaznia, milësoret nga Macedonia në Serbi, daja e njës me Ferhan Hasanin titular. Merkato, Tirana, edhe dy goditje për perfekcionin Ishte gjithë shka në panorama sport, kjo ishte gjithë pasyre e shtypit për ditën e sot me vërë numri i kësaj të premte për datën 25 qërë të vidit 2021.